Por kjo natyrisht që ngjan me diçka që mbase nuk prek xhepat e tyre. Në qoftë se unë më lejoni, unë do të fokusohesha pak tek çfarë prek qytetarin, pra një të punësuar. Patjetër. Një pensionist, dikë që është në ndihmë ekonomike, të rinjt, të rejat, ata që presin të bëjnë familje, profesionistët që mbajnë barën kryesore, një taksë të pandershme të vendosur, çfarë kanë për të para, për ku i gjen veten te ky program. Rinia natyrisht që është një nga prioritetet tona dhe ajo çfarë ne duam të ofrojmë është siguri për rinin. Vendi po boshatiset. Ju shikoni që 79% apo 80% e studentëve duan të ikin. 60% e maturantëve thuajse duan të ikin. Profesionistët që mbarojnë, studentët që mbarojnë, që kanë filluar apo kanë filluar punë në mjekësi duan të ikin, ato të IT-s duan të ikin. Pse? Sepse nuk është vetëm çështja e pagës që marrin, që natyrisht është e rëndësishme, por pasiguria që kanë për të ardhmen. Një i ri apo një i re, si do ta fillonte jetën? Do ta fillonte me një shtëpi apo jo? Çiftet e reja duan që të kenë garancinë që kanë një shtëpi kurin. Sot strehimi është kthyer thjesht në pamundësi. Çfarë ne ofrojmë është një kredi ose më duhet të themi interesat e kredive për familjet e reja të mbulon 100% nga shteti. Është diçka që sa mundur është kjo? Kjo është tërësisht e mundur. Për të ndalur dhe shkurtimisht tek kjo është tërësisht e mundur. Janë ne kemi llogaritur që janë rreth 20,000 familje që do të përfitojnë total dhe është tërësisht e mundur. Nuk është kosto e madhe. Dhe ka një diçka punojnë si administratës publike që ka një far pozicioni, shteti i garanton pikrisht këtë gjë. Meqense ke një far pozicioni në administratë publike, atëherë shteti merr përsipër të subvencionojë apo të paguajë për interesat e kredive. Një i ri, një i re, pse të mos ta kenë ato këtë mundësi? Nuk është shpenzim.